Po më vjen shumë keq që me një panel ku folim për bashkërendim të aksioneve, të veprimeve shqiptare në diasporë, ende një gjë që e luftojmë vetë ne në Mërgot, ende po flitet për kosovar e shqiptar. Zotri, jam shqiptar i Kosovës, nuk jam kosovar. Nuk e shoh si t'ja bëjmë të bashkërëndisim Mërgotën shqiptare, kur flasim për kosovar e shqiptar që nga fillimi në gjë nga semantika e ndojmë shqiptarin në kosovar. Faleminderit shumë, na falni për se emocion. Po, jo, ishe shkëlqyer, faleminderit, po. Shumë shpejt, vetëm një minutë. Për brain circulation, jemi totalisht dakord. Në mënyrë të padiskutueshme, ne nuk do ta kthejmë dot trurin në Shqipëri dhe nuk është kërkesa. Ne duam të kthejmë kontributin e trurit në Shqipëri. Dhe kjo është mënyra si gjejmë përmes platformave. U përmend nga Jozonjusha që foli nga Greqia, të gjejmë platformën më të mirë në mënyrë që jo vetëm të bëjmë regjistrimin vullnetar, por edhe ekspozimin e kujtdo, kontributi, shoqatet e tjera. Për ta lidhur me zotrin nga Lioni, nuk e di domethënë sepse ka pasur kaq ndërveprim kaq të mangët me përfaqësuesit e Shqipërisë dhe të Kosovës, por ndoshta e keni marrë telefonin me fol me ambasadat? U keni thonë ambasadave, i keni ftuar ambasadat, keni bërë aktivitete përbashkëta, faji mund të jetë i ndarë. Por edhe një herë, që të bëjmë hartëzimin, që ta dimë se sa kemi në Lyon, sa kemi në Marseille, sa kemi në Grenoble, apo gjithkund në Francë, na ndihmoni. Na thoni ku jeni që të vim, të gjejmë, të rrim, të shikojmë, të bëjmë bashkëregjistrimin. Përndryshe nuk e bëjmë dot. E fundit fare, për zonjën me poezin, shumë faleminderit e jam mirënjohës kujtdo që ka marrë rrugën dhe ka ardhur për të ndënjur bashkë me ne. Por nuk e kemi harruar Kosovën, nuk e kemi harruar luftën, nuk e kemi harruar gjakun, dhe mund t'ju them që vetëm unë personalisht mund të kem bërë një 1000 fjalime, domethënë, vetëm në OKB për Kosovën e për Shqipërinë e për historinë tonë etj. Domethënë, askush nuk e harron dhe për këtë mos ketë absolutisht kush asnjë iluzion. Edhe për këtë mund të flasi më mirë Glauku. Por edhe një herë, nëse ka ndonjë thirrje për të tërë këtu, na kontaktoni atje ku jemi, na kontaktoni në Tiranë, na kontaktoni në Prishtinë dhe do mundohemi të bëjmë më të mirën që të dimë se ku jemi dhe si jemi dhe që të bashkë jemi. Zoti Ministër, ky ka qenë paneli, besoj me shumë pyetje, sepse unë sikur t'i përgjigjem përpara të marr mikrofoni, ju kërkoj ndjes për shkak të kohës. Më duhet ta mbyll. Jeni të ftuar të gjithë të flisnin. E di që s'ka kuptim, po kaq kohë kemi. Jeni të ftuar të flisni në të gjitha mënyrat. Unë njerëz të tha Anila s'ka gazetare diaspore, unë jam një prej atyre. Drejtoj një platformë të diasporës. Do vish ta marrësh vetë mikrofonin, ë? Okej, hajde këtu dhe e mbyllim bashkë. Më mirë ta mbyllësh ti, e mbyllim bashkë. Shumë mirë. Së pari, do jetë shumë shkurt. Faleminderit për këtë organizim. Më kapi veshë që zoti ministër tha do ishte iluzion që në qendër të Parisit të kishim një qendër kulturore shqiptare. E po i nderuar zoti ministër, në 28 nëntor të 2025-s, paneli i Parisit që janë sot këtu, ka themeluar qendrën kulturore shqiptare 28-11. Bravo. Dhe është, prandaj dhe unë doja të merja fjalën. Unë jam Marinela Shea, i presidente kësaj qendre. Pak javë më parë ne kishim ministrin e arsimit të ftuar në qendrën tonë. Kemi një bashkëpunim shumë të mirë me ambasadën e Shqipërisë dhe ambasadën e Kosovës. Kështu që shpresojmë që ky bashkëpunim të vazhdojë dhe gjithë institucionet e tjera të ndihmojnë. Por ëndrat janë për të bërë realitet. Faleminderit shumë. Tani nuk e demokratizoj dot kaq shumë se janë të gjithë. Ju lutem, e mbyllim. Lutem për shkollat shqipe në diasporë. Më falni, ju lutem. Diskutuam në lidhje me shkollat shqipe në diasporë. Dhe numri i fëmijëve tan është jashtëzakonisht i vogël, siç dhe përmendet, as 10%. Unë me bashortin tim kemi hapur rreth 5 shkolla shqipe në Munich, Gjermanisë, dhe çdo klas, domethënë çdo shkollë, ka vetëm 10 nxënës, skandaloze. Pra, kam një propozim, me sa di unë, ne mundemi që të zbatojmë modelin kroat. Çfarë bëjnë kroatët? Të gjithë kroatët, kur kthehen në vendlindje, ata që nuk i kanë regjistruar fëmijët në shkollat kroate, paguajnë taks. Ndërsa, ata që i kanë të regjistruar, ata stimulohen nga shteti. Pra në këtë mënyrë ne mund t'i stimulojmë shqiptarët tanë që t'i çojnë fëmijët në shkollat shqipe dhe të tjerë të paguajmë taksën përkatëse. Dhe ndërkohë pyetja tjetër që është shumë e rëndësishme, për mendimin tim, a dëshiron politika shqiptare, kënaqësi e veçantë që u shoh gjithë bashkë, Shqipëri e bashkuar, a dëshiron politika shqiptare që t'jemi ne shqiptarët, të kemi rol vendimarrës në Europë? Më fal, pyetja e mbarova.
A dëshërojmë, nëse dëshërojmë, çfarë politika është ndiqen për t'i mbështetur ta shqiptarë të aftë, që të konkurrojnë dhe t'jenë pjesë e vendimarrjes. Çfarë politika është ndiqen? Konkrete, jo vetëm fjalë. Ju lutem mendoni, sepse një ndër ato jam dhe unë që kandidova për CSU tani në Myni. Dhe nuk pata as një lloj mbështetje, as nga shteti shqiptar, as nga konsullata tona, as gjikundi. Më vjen keq. Na vlerësojnë Gjermania, na vlerësojnë të gjithë, po shtetet tona nuk na vlerësojnë. Për ata jemi inexistent. Ndaj kjo pyetje është për ju dhe duhet kthyehet në detyrë që të na jepni mundësi të na mbështesni, se ne jemi shqiponjët e diasporës, jemi zgabonj, që jep dhe ne japim po shqiptarin kurr. Dukesh, faleminderit. Faleminderit. Tani ju lutem, sa pa ardhur njëri të më marrë mikrofonin, po e fshehun. Faleminderit shumë të gjithëve, jeni fantastik. Faleminderit me gjithë zemër. Faleminderit paneli. Shumë faleminderit, e quajmë të mbyllur për sot, vetëm për sot. Kënaqësi. Jo.